Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të dërgojnë zyrtar qeveritar në lërat olimpike dimërore të vitit 2022 në Pekin. Ka njoftuar zëdhënësja e shtëpisë së bardhë Jen Psaki në një konferencë për shtyp. Deklarata vjen pasi Kina u zotua se do t'i kundërpërgjigjej çdo bojkoti të tillë diplomatik. US diplomatic or official representation. Administrata Biden nuk do të dërgojë asnjë delegacion diplomatik ose zyrtar në lojrat olimpike dimërore dhe paraolimpike të vitit 2022 në Pekin, duke patur parasysh genocidin e vazhdueshëm të Republikës Popullore të Kinës dhe krimet kundër njerëzimit në Xinjiang dhe abuzimet e tjera të drejtave të njeriut. Dërgimi një delegacioni diplomatik ose zyrtarve të Shteteve të Bashkuara do t'i trajtonte këto lojra si çështje pune normale, përballë abuzimit skandaloz të drejtave të njeriut dhe mizorive të Republikës Popullore të Kinës në Xinjiang, dhe ne thjesht nuk mund ta bëjmë këtë. Presidenti Joe Biden tha muajin e kaluar se po shqyrtonte mundësinë e një bojkoti të tillë diplomatik mes kritikave për shkeljen e të drejtave të njeriut nga Kina, duke përfshirë atë që Washingtoni thotë se është genocid kundër muslimanëve të pakicës në provincën perëndimore të Xinjiangut. Bojkoti diplomatik, i cili u nxit nga disa ligjvënës të Kongresit Amerikan disa muaj më parë, nuk do të ndikojë në pjesëmarrjen e atletëve amerikanë në lojrat olimpike dimërore të vitit 2022 në Pekin, theksoi zëdhënësja e shtëpisë së bardhë.